Vetëm 3 vjeç, artisti i ri gjerman Lauren Schwartz ka hapur ekspozitën e parë në qytetin e tij të lindjes, Neubauern. Laurenti ka tërhequr vëmendjen gjatë muajve të fundit me ofertat për pikturat e tij me akrilik, që variojnë nga 10.000 deri në 270.000 euro. Babai i Laurentit, Philip Schwartz, thotë se një nga pikturat me ofertat më të larta ka qenë piktura e tij e parë. Mendoj se koleksionistët janë të interesuar për punën e parë. Aktualisht jemi diku tek rreth 325.000 dollar. Kjo është një shumë e paimagjinueshme. Në një moment ai do të vendosë për veten e tij. Sigurisht ka pikturat e preferuara që ne nuk do t'i shesim. Laurenti filloi të pikturoi një vit më parë gjatë një pushimi në Itali, që atëherë ai ka realizuar nga një pikturë në javë. Pavarësisht famës dhe vëmendjes, nëna e Laurentit, Liza Schwartz, tha se i takon të Laurentit të vendosë nëse dëshiron ende të pikturoj. Nëse një ditë Laurenti më thotë që nuk mundet më, atëre kjo është e gjitha dhe gjithçka është në rregull. Të jemi sinqert, nuk kemi asnjë plan, sepse ne vetë nuk e kemi kuptuar ende se çfarë po ndodh. Jemi jashtëzakonisht krenar dhe mirënjohës që njerëzit e shohin këtë art kaq tërheqës dhe thjesht e duan atë. Është e manitshme. Ndërsa një prej vizitoreve në ekspozit, Mascella, tha se uroj shumë që Laurenti ta ruaj talentin e tij edhe kur të rritet. Picasso dikur tha se të gjithë janë artistë kur janë fëmijë, por është e vështirë të jesh artist i rritur. Shpresoj që Laurenti i vogël të vazhdojë të realizojë piktura të shkëlqyera. Teksa pikturat e Laurentit ishin tashmë të ekspozuara në panajirin më të madh të artit të Myniut, Art Muk, në prill 2024. Kjo është ekspozita e tij e parë.